Formulë e dështueme. Me kohën s'fundmi kam qenë në një marrëdhanie intime. Ja kam marrë kajmakun e ndjeshmërisë. Tana herët kam qenë e vetëdijshme që më ka përshku, qysh më ka përshku. Si këmbim kohës i kam dhënë melankolinë teme dhe kujtimet e mia. Kam tentu këto të fundit me i këndu në poezi, po siç thoshte Shkreli, fjalët janë ba t'negla e prush, s'po rrinë n'vagje. E kam kundru kohën, herë buzagaz, herë e përlotun, kam qajt kur vllai im është ba babë i një çapkaneje, kam qesh me shashtisjen e parukieres kur e zbuloj që më kanë dalë tri thinja në kokë. E kam dëgju pa bezajtje nanën kur më ka tregu që kanë fillu me i dalë piklat e pleqnisë në duar. Në atë moment jemi dorëzu bashkë një mullie mendimesh, iluzioneve të të pasunit kohë. E kam kundru në qetësi edhe babën, fizikun e tij ma të dobët. Kjo ke dita e ditës ma të rrallueme e jam hamend nëse për çdo fije floku që i del verës mbesës teme, mua më zbardhet një, nanës tri e babës i bin dy. Qenunit tonë duke liru vend për qenunit tjetër. Do ditë jam përhum tansisht në përllogaritjen e kohës edhe jam kap momente të saj si me qenë ato degë. Sosh mjaft të brishta sepse s'më mbanin, më hudhnin poshtë me mohim. Shndroheshin shpejt nga momente në kujtime. E më kanë paralajmëru që me mbet duke u kap në kujtime din me qenë e rrezikshme. Nganjëherë e kam ndru mos humba sensin e realitetit. Po ja kështu po e kaloj kohën duke jetu manifestimet e saj nën iluzionet a deluzionet e të mos pasunit kohë.